qytetarëve që po bëhen padrejtisht në Hok. Kujtohet takimi i parë me presidentin Hashim Thaçi apo ish kryeparlamentari Veseli? Jeni takuar jo me ta gjatë luftës, po, sigurisht? Unë jam takuar me ta. Po. Shikoni, sot ata janë bërë burra të mëdhej, udhëhec me autoritet, figura që kanë bërë emër. Nështë edhe kjo është një nga arsyet që ata janë atje ku janë. Por atëhere, ishin ca djemë me kalash, që kishin marrë një vendim të luftonin për shlirimin e dheut të tyre nga pushtimi dhe të shlironin ata qoftë duke dhënë edhe jetën e tyre. Dhe ajo parola liria vdekja nuk është parolë formale. Ata burra që janë sot atje në Hagë, qoftë edhe të tjerë që janë këtu në Kosovë, absolutisht mund të kishin me përmendore në për Kosovë. Por fati kurseu dhe nështë fati soli edhe ati ku janë për të na hesh njollat nga historia, për të na pastrua historin nga njollat që duan të na hedhin të tjerë, për të na kriminalizuar luftën tonë. Sepse të tentosh të kriminalizosh luftën shqiptare të Kosovës për balë Serbis, një pushtus që prej vitit 1826, 1826, mirë thash, deri në vitin 1999, ka zhdukur 77% shqiptarëve nga trojet që i ka pushtuar. Dhe ju që jeni sot brenda këtyre trojeve, jeni vetëm 23% dhe jeni 4 milion. Përmarsisht nga coptime që janë bërë ca në Maqedoni, ca në Malzi, ca në Serbi, ca Kosova në vete. Kështu që geni kombëtar shqiptar është geni fuqishëm dhe ai asnjëherë nuk bën lëshime, përmarsisht se ka momente që duket sikur ushua, sikur ra, ama ne kemi një histori tepër dinamike që tregon se këtu në mënyrë të vazhdueshme është luftuar me intensitet dhe janë bërë gjithmonë vepra për ta larguar pushtusin, por asnjëherë duke e kriminalizuar vetveten. Evidenca mund të bësh sa të duash, dëshmitar të rrem mund të bësh sa të duash, dëshmitar të instruktuar që shion mund të unë nga mëra papere dhe sot mund të akuzoj gjithë lider të botës. Por qështja është që nëse kam diqka, është mirë të them hapë. Sfida e parë e kësaj gjykate është se atje dështoj prokuroria. Prokuroria dështoj për faktin se kjo gjykate është ngritur me... But...